Prodhuesit e hidrocentraleve private në vend kanë kundërshtuar vendimin e qeverisë, i cili ka ndryshuar formulën e përllogaritjes së çmimit, por pasoi ai është reduktuar me 30%. Aktualisht Hecet i shesin energjinë korporatës me një çmim prej 9 lek për kilovator, ndërsa me formulën e re ai pritet të ulet në 6.4 lek. Në formulën e re është marrë përbas çmimi minimal në bursën e Hungarisë për përllogaritjen e çmimit të energjisë pa llogaritur kostot e transportit që kjo energji ka deri destinacionin final. Nëpërmjet këtij vendimi, çmimi i energjisë së prodhuar nga prodhuesit e pavarur ulet me rreth 30%, duke bërë dhe më i ulët se sa çmimi i importit të energjisë. Ky vendim, i cili hapur favorizon importin dhe jo prodhimin e energjisë në vend, shpihet drejt falimentit të sigurt të gjitha investimet e realizuara. Në Shqipëri janë në funksion rreth 100 hidrocentrale të vogla, prodhimi të cilave përbën 15% të konsumit vjetor. Shoqata i bën thirrje qeverisë që të ulen për të gjetur një zgjidhje me interes të përbashkët. Procedura ligjore është shumë e thjeshtë, por neve nuk besoj se do mjaftohemi, apo qeveria të paktën do mjaftohet vetëm me një vendim të Këshillit të Ministrave. Në rast se qëllimi i tyre është ulja e çmimit të energjisë, jemi të sigurt që ndoshta nuk do të mjaftojë rruga gjyqësore. Prodhimi vendas ka ulur nevojën për import, por çmimi përcaktuar në kontratat me Hecet rezulton të jetë edhe më i lartë se ai i importit. Ndërkohë sasia e prodhimit vendas rritet çdo vit, ndërsa kostot e tarifave bien mbi korporatën elektroenergjetike. Në bazë të këtij argumenti, Ministria e Energjisë në një reagim të saj thotë se rishikimi metodologjisë është i nevojshëm pasi do të japë më shumë frymarrje sistemit. Kesh, si pasojë e skemës aktuale të tarifave, i ka borxh heceve private një detyrim që arrin 60 milion euro.